Pas punës së ekspertëve shqiptarë të huaj dhe pas përfundimeve të raporterëve të Komisionit të Venecias, reforma në drejtësi ka kaluar diskutimit politik, por ajo po mbahet peng nga klasa politike. Krye opozitari Lulzim Basha, i cili është pjesë e ngërçit të krijuar në procesin e reformës në drejtësi, e adresoi përgjegjësinë te kryeministri i vendit Edi Rama. Në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat, Basha vuri në dukje se majoranca nuk po bën as përpjekjen më të vogël për të shkuar drejt gjuhës së përbashkët politike. Po jemi situatë absurde, ku opozita ofron bashkëpunimin dhe kryeministri i vendit e refuzon atë, duke luajtur blofin me 64 vota. 64 vota, të cilat gjithë e dimë që nuk mund të kalojnë reformën drejtësi, por që mund të shërbejnë për të djegur reformën drejtësi e për të shërbyer kapriçave politike. Pengesa për reformën drejtësi e ka emrin Edi Rama. Alibit dhe alibirat nuk vlenë më. Nuk ka konsensus. Nuk ka përpjekje për konsensus. Madje as përpjekje për dialog. Edhe për çështjet që kemi rënë dakord, Edi Rama zvarritet. Ky zotri që qirret nga mëngjesi deri në darkë për domosdoshmërinë e reformës në drejtësi. Pse nuk e jep dakordsinë ti? Çfarë pengon? Kush e ka kapur për xhaketë? Kush ja mban dorën? Forcë e madhe duhet jetë. Derisa ka 4 muaj që refuzon partnerin ton strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një objektiv po kaq strategjik siç është lufta kundër korrupsionit. Pavarësisht përplasjes politike mbi reformën në drejtësi, duket se majoranca dhe opozita kanë rënë dakord për ngritjen e byrosë së hetimit sipas modelit amerikan. Sot ka ardhur momenti të ndajmë qytetarët shqiptar që Partia Demokratike ra dakord me draftin e propozuar nga ekspertët amerikan për byron kombëtare të hetimit. Si një strukturë speciale e përbashkët e policisë, shtetit dhe prokurisë, sigurisht sipas kushtetutës në drejtimin e prokurorisë, e trajnuar në qendrat më të specializuar të botës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me paratë të taksa paguzve amerikanë, dhe me një mandat të qartë, të përcaktuar mirë dhe të domosdoshëm për të sotmen dhe të nesërmen e Shqipërisë, hetimin e korrupsionit në nivelet larta. Basha e ftoi kryeministrin Rama për të realizuar së bashku reformën në drejtësi dhe për t'i dhënë vendit një sistem gjyqësor sipas standardeve evropiane. Ndaj tani është momenti të flas qartë si kryeministër, pa u fshehur, pas ekspertëve që vetë ka emëruar. Të dalë të thotë e donë reformën drejtësi, e ka me të vërtet, apo e kishte dhe e ka një alibi. Sepse i levërdis drejtësia e kapur, drejtësia shantazhuar, drejtësia si alibi dhe jo si fakt, i levërdis shantazhi, dosjet që i mban dhe i nxjerr si pas shefit, pra i levërdis bizantizmi dhe jo e ardhmja europiane e Shqipërisë. Nëse po, i përsërisë ftesën, të ulemi dhe të punojmë me konsensus për t'i dhënë shqiptarëve një drejtësi të pavarur, eficiente, të pastruar nga korrupsioni dhe të aftë për qëndruar e pastruar nga korrupsioni, por të pakapur politikisht. Me gjithë thirrjet politike që palët po i bëjnë njëra tjetrës, duket se vështirë do të arrijnë kompromisin e durë politik mbi reformën në drejtësi, i kërkuar me ngulm edhe nga faktori ndërkombëtar.